Mes janë rifuqishëm ka shkrumbuar mbrëmjen e të premtes, tregun industrial të rrobave të përdorura në Durrës. Tregu që ndodhet pranë shkollës kushtrimi i Lirisë, te ish magazinet e dikurshme të NTU-s, dyshohet se është përfshirë nga flakët pas një shpërthimi të ndodhur në brendësi të tregut. Pas një shlumi tymi të zi të ngritur lart nga ky shpërthim, banorët thanë jashtëkamerave se kanë shpërthyer flakë të fuqishme, të cilët ishin mjaft agresive, duke pasur parasysh se kishin rroba të ndryshme. Në vend të ngjarje kanë shkuar me shpejtësi zjarrtikset e qytetit dhe rreth 3 të tjerë nga autoriteti portuar i Durrësit. Gjithsej, 7 të tilla, të cilët kanë luftuar me zjarrin në disa krah për ta vënë në kontroll. Megjithatë zjarri është përhapur me shpejtësi dhe në pak minuta ka shkrumbuar të gjithë mallin që ndodhi në treg, duke rënuar ekonomikisht rreth 40 tregtarë që zhvillonin aktivitetin e tyre në këtë treg. Fatmirësisht raportohet se nuk ka patur persona të lënduar nga zjarri. Në ndihmë të tyre kanë shkuar dhe banorët e zonave dhe pronarët e dyqaneve aty pranë, duke treguar solidaritet me tregtarët e rënë papritur në fatkeqësi. Në vendngjarje kanë mbritur dhe forcat e policisë, të cilat së bashku me hetuesit kanë nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të rënies së zjarrit. Burimet policore bëjnë të ditur se përveç një zjarri aksidental, hetimi do të përqendrohen tek një zjarrdhënie qëllimshme që mund të ketë lidhje me interesa për ndërtime në këtë sipërfaqe.